Një koncept tjetër të ri, kulturor, politik, cili, me cilin fillon monoteizmi dhe përfundon ajo dilema e monoteizmit. Do thot politeizmi, kisha bëhat bashkes marcën qeverisjen për Andorak. Konstantini se por... gjithë ky politizim i fejës? Por... Apo ka ndodhë kjo edhe si të katolicizmi, po ashtu dhe të... Deshtë, a kështu të them se kjo është, se vetëvetu me zyrtarizimin e krishtinimit, fillon edhe politizimi i religionit, sepse me maraveshtin që boni Konstantini i madhë me kishën, qatë zyrtarizimit, ato u arritë që prandorit konsideruat me fuqi hyjnore, ndërkohë që kisha të marrë dhe dishën nga pushteti. Kjo kemi një pakt që bëhet mes kishës dhe perandërisë, pakt që linë ekziston sot e gjithë ditë në forma tjera, nëse për shembull një pjesë e madhe e shtetit sot janë laike apo sekulare, po prapë se prapë religioni ndikon, nga njëherë bilim ndikon edhe për format e anshpërcon situatën si po ndodhë të na për shembull. Pra ne desha them këtu në këtë aspekt, për ne ka rëndësi sepse gjithaj ai përvjem që të ndodhë prej shekullit 4 deri te shekullit 8. Ne Dardani dhe lirik kemi lëvizjet e ikonoklastëve, monazitëve, arianizmit e tjera, por e kemi edhe fuqizimin edhe më të tjeshëm të botës Dardani lirë në kuadër të këtij formacioni. E kemi të Justinianit që është një përëndor i fuqishëm prej Dardanis, në shekullin 6, ai arrin për shkak që këtë vikariatin e Selaniku ta kthej në Justiniana Prima këtu. Dhe Justiniana Prima, do të Prishtina, Shkupi, sotim këtu pra afërsisht, e del, kthehet në një qendër fuqishme të krishtinimit lidhur drejt për drejt me Vatikanin. 300 sa vjet do të zgjatë ky koncept i qytetnimit. Këtë kohë kemi që na duhet sot gjithsesi ta themi, sepse është një qytetnim shumë i fuqishëm që zhvillohet me art, me kulturë, me muzikë. Për këtujt ne kemi që edhe muzikant këtu Niket Dardanin, i cili ka shkru himnin e Bizantit. Ose dhe gjithë ditën është një ndër kompozimit më të fuqishme në botë që kemi këmë. Por kemi edhe probleme, edhe kemi edhe zhvillime tjera. Gjatë Konstantinit, gjatë Justinianit, i kemi 36 qytete që ndërtohen me hapsinën, qytete shumë transfishme që janë për shabull... Që gjurën më të shojmë së dhe kësa dite. Tjera, ndërtohen 66 kështjela, ndërtohen 96 qendra ushtarake që të filat dëduj prej Alpeve dhejte e gjeu të ndalin depërtimin e slavëve avarve. Për ndinë këtë aspekt mund të themi se kjo është një kapitull e veçantë, për e që një dhe në interesanë edhe që i paraqet atë konfrontim politik që mund të merret sot, është ndamja e krishtinimit pikërisht në këtë hapësirë.